Te Kisaija 54-70 është shkruar që as një armë e sajuar kunder teje nuk do të ketë sukses. Dhe gjitho gjuhë që ngrjetë kunder teje ti do të adënosh. Pra ndajnë e emrin e Jezus Krishtit, as një armë e sajuar kunder teje nuk do të ketë sukses. Qëfar do lojt armë komploti i ligu ka përgatitur kunder teje, a i nuk do të ketë sukses në emrin e Jezusit. As një shi gjetë e njësur kundërteje, nuk do të arri kundërteje, por ajo do të thyet dhe do të digjet dhe do të bëhet plur dhe hi në emrin e Jezus Krishtit. Dhe as një malkim i thën nga gojët e njerëzve, apo as një magji e njësur drejteje, nuk do të ketë sukses sot në emrin e Jezusit. Gjithë engjit e përëndis do të arrestojnë të gjithë demonët që janë njësur për të, mal, për të ekzekutuar malkimet një jetën tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, ata sot do të arestojmë dhe nuk do të kënë asë një sukses kundër jetës tënde. Malkimi do të ikë dhe bekimi do të vi në jetën tënde. Sepse kjo është trashgjimia jote, bekimi. Prandaj qëto malkim të largohet sot dhe bekimi të marri vantë në jetën tënde. Qofë shi bekuar, ti je i bekuar. Shi jo e këtë ditë, sepse bekimi zotit është me ty. Engjit e përëndis janë rethe qarkëteje pra ndaj shijoj dhe falendero për për këtë dit. Zoti ashtë me ty.